Më lër pak kohë, pak sekonda, që t'i kërkoj regjist një video, cila është video që ka dalë sot, e momenteve të fundit të automjetit, momenteve të fundit të aksidentit, i marrë nga një këndvështrim tjetër. E shef paka shumë automjetin dhe aksidentin nga pas, jo nga përpara, si që ishte kamera që kemi parë gjatë këtyre ditve. E shojim bashk, edhe ndërkohë që regjia, po, ndërkohë që regjia e nxjerr në transmetim, ne kemi mundësi edhe ta komentojmë. Çfarë kuptove nga ajo video? Në mënyrë cilat janë veprimet që ka bërë 20 vjeçari që ka qenë në... Atë video nuk e kam parë me thellësi, ja, por unë shikoj dhe një element tjetër të rëndësishëm këtu. Ju e shikoni si urnaza, mjetet që lëvizin, atë drejtim vin, është një ulje, është një dishez. Pra, është një, nga pozicioni sipër, zbresim poshtë. Kemi pasaj fundin e pozicionit, pikën më të ullë të urnazës, dhe pasaj kemi mbi ngritjen që lidhet me rrethin. Rrethi nuk ka sinjalistik fosforishente që ti tregoj, ti tregi vëmendje drejtuesit mjetit. Një, e dyta, ka qenë projektuar me flesh, me drita që lëvistin, që të, por në një distancë gati 1 km se 700 metrë para se të vish, në funksion të shpejtësisë dhe të VKM 153 viti 2000, gjë e cila bashkia nuk i mori parasysh fare, kur e mori ajo në pronësi këtë për të ndërtuar unazën e Tiranës. Po, shoh, shoh. Ka... Do me thënë, duket shumë mirë nga sinjalet që ka pasur tendencë për të vendosur këmbën në frena. Po, edhe kjo tani, nëse kjo video... Le të themi në 200 metrat e fundit. Okay. O, nëse ja, unë mund të them, mund të them këtë. Në këtë moment, nuk mund të gjykoj dot eksaktësisht për këtë, sepse video, nëse do kisha si din e videos, mund të zbërtheja në frejme dhe të shikoja se, si ndryshon nga dalësimi ti. Nëse do kishim nga dalësim, do tot që ka vënë këmbën në frena. Pra, me sy të lirë e vështirë për të dalluar. Po, megjithatë, dallohen sinjalet, zë sulçe. Dakor, dallohen sinjalet e frenave. Këtu, ju shikoni këtu, po. Ju shikoni frenat. Ka dashur ta uli shpejtësinë. Po, ju shikoni këtu që rreth rrotullimi nuk ka ndriçim. Mendojnë që e ka parë vonë ose e ka kuptuar vonë që ka mbritur në rreth rrotullim? Po, sepse mund të ketë qenë ose në telefon ose diçka tjetër, ose mund të ketë qenë siç jemi ne në një herë pasere e ngasim makinën me instinkt sepse truri mund të ketë prioritete të tjera ose duke biseduar, janë gjëra apo gjëra të tjera të cilat ne nuk i dimë do dalin nga grupet i morë. Kjo rrugë nga e cila ka ardhur automjeti që është aksidentuar, që ta kuptosh në kohën e duhur që ti po vjen në një rreth rrotullim dhe duhet të ulësh shpejtësinë. Pavarësisht se kjo rrugë, nga mënyra si është ndërtuar në gjithë gjatësinë e saj, mund të krijojë mundësitë që ti të... Ju kuptova, përveç sinjalistikës tabelare, nuk ka as një lloj element tjetër të sigurisë rrugore që të tregoj ty që kujdese përpara po vjetë të një pengesë rrugore, ose të një artificë rrugore e cila nuk të lëtesësh me këtë shpejtësi. Pra, këto, ajo është një mësi e madhe. Dhe unë i thash, nëse këtë do të kishte arsyeja, ky aksident nuk do vërtetohej sot. E kuptoj, do me thënë, duhesh shtuar elementet e sigurisë që sigurisht janë dhe specialistët cilët nuk do të pranonin asë të loj projektin në këtë form, pa u dhënë gjithë elementet e sigurisë rrugore. Kurse Bashkia e Tiranës ka bërë shumë gjëra tjera dhe këtë e bëri si qesh ajo. Po, gjithsesi, të mos vendosim fajtor pa ditur, do me thënë se si janë edhe pa pasur një përfaqësues që ketë mundësi të le dali përballë, të japi sqarime. Po më thua nga fillon na sesh Shqiponia, po vallon te Pallati me Shigjeta vim këtu, po vëmë të tjetra që Bashkia e Tiranës ka lëvizur atë drejtimin e lëvizjes tek liçeni That dhe ka bashkuar korsinë e përshpejtimit dhe korsinë e ngadalësimit së bashku. Pra këto janë veprime në mënyrë artificiale ka rritë rrezikun për të bërë aksident. Kështu që nga mënyra se si rrethi ishte përpara dhe tani çfarë ka ndryshuar? Ka ndryshuar vetëm kahu nga vin makinat me shpejtësi, nuk e kemi më nga Elbasani. Domethënë në këtë drejtim po kemi këtë, domethënë këtë ka problematik. Ky është ka që ka... Si është filozofia eja, zoti Suqe? Ne ecim nga pak në këmbë për të shkuar drejt automjetit tonë dhe të kemi mundësi pastaj ta shohim pak rrugën me detaje, ndërkohë që unë do të kemi mundësi... Atere më falë të lëvizë të të lutem. Unë do të kemi mundësi të japë radhën edhe të ftuarve që kam në studio, për të dhënë mendimet e tyre, në lidhje me këto shpjegime që ne bëm, nuk e di çfarë opinionesh kanë të ftuarit që kam në studio, në lidhje me rrethanat që ka ndodhur ky aksident, apo me domosdoshmërinë për të ndryshuar diçka, për të shtuar elementet e sigurisë. Se besoj, zoti Sulçe, çdo aksident, çdo jetë e fëmijëve ta, sidomos po të marrim parasysh këtë rast, duhet na shërbej për të
Absolutisht, për të parandaluar të tjera. Un kam parë një gjë në vendin ton, në raport me institucionet të cilët kanë lidhje me aksidentin rrugor. Përveç drejtorisë së shërbimit transporti rrugor, e cila ka një menaxher shumë të mirë që menaxhon atë institucion dhe realisht ka filluar nga fushatat, nga fëmijët e vegjël dhe të shumë ndryshime të tjera, konstatoj që RSH-ja në përgjithësi, në raport me projektet... Më thonë që këtë rrethrotullim e ka bërë RSH-ja? Jo, këtë rrethrotullim, kjo është pronë e bashkisë. Po, e ka ndërtuar RSH-ja? RSH-ja mund të ketë dhënë fondet, edhe mund të ketë ndjekur. Por, atëre mendoj që kjo ka nevojë të sqarohet për kuptuar pak po, kush e ka ndërtuar edhe pjesa ornazhesh e bashkisë dhe gjithë pronësimet gjërat i ka bashkia, nuk i ka RSH-ja. E kuptoj, po nuk di të jap një përgjigje tani për këtë, mbase kur të kthehemi në studio do të kemi mundësi ta ballafaqojmë me ndoshta me ndonjë zë zyrtar që mund na bashkohet. Po rim pak tek elementet e sigurisë. Kam parasysh kur këtu ka qenë një rrethrotullim. Po. Si ka qenë? Atëherë kur ishte një dhe atëherë brenda 24 orëve bash më fal, atëherë që ndodhi aksidenti, pothuajse njëjti aksident, po vetëm u përplas te hyrja te rrethi duke ardhur makina Elbasanit dhe përfundoi jashtë rrethit 30-40 metër, e njëjta gjë do përfundonte edhe ky mjet nëse do nuk do ishte nën kalimi poshtë, por vetëm do ndryshonte drejtimi me Unaza për në këtë drejtim. E mban mend aksidentin e fundit që ka ndodhur këtu, ku ka qenë rrethrotullim dhe bashkia dhe bashkia ka ardhur të nesër, por pastaj ka vënë me vrap gjithë sinjalistikën rrugore se rrethi s'kishte asnjë sinjalistik. Edhe në atë nesër, po. Edhe në atë kohë. Po. Ju mendoni që është përgjegjësi e bashkisë? Po, e endit pronar, unë s'tem bashkisë, po unë mendoj endi pronar, që endi pronar, këndvështrimin tim është, po. Mirë, ne po shkojmë ndërkohë drejt automjetit, mund të dëgjoj pak mendimin e zotit Ameta edhe të zotrinjve të tjerë që kam në studio. Me radhë dua së pari të dëgjoj mendimin e zotit Krenar Ameta, ish drejtues i policisë, i cili besoi e ka shumë të qartë kur flasin për sigurinë e rrugëve. Edhe besoj e ka të qartë edhe rrethanat në cilat ka ndodhur ky aksident, në mos e ka parë nga afër dhe është interesuar, mjaftojnë gjitha detajet që kanë dalë nga informacionet që ka përcjell media gjatë këtyre ditëve.